Do të kemi në këtë komunikim së bashku kolegun Sokol Dema. Sokol, të përshëndes, jemi në redaksin e informacionit. Po, Elta, lidhur me këtë operacion më të fundit bërë nga policia. Në fakt, duket se policia tashmë po shtron pra kontrole, por njëkohësisht edhe vëmendje tek disa prej zonave të cilat janë konsideruar prej vitesh tashmë si të nxehta për të ndërhyrë dhe për të patur ndoshta një kontroll të intensivshëm. Për sa i përket jo vetëm për ngjarje kriminale, por sidomos edhe televizieve që kryen pra grupe të ndryshme në zona të caktuara. Ditën e djeshme ka qenë drejtoria e vendore e policisë së Shkodrës, e cila ka kryer një operacion për çmontimin e një numri të konsiderueshëm të kamerave të sigurisë në zonën e Dobraçit, në zonën e rreth rrotullimit të Pesë Heronjve pra në Shkodër në autostradën që të çon në drejtim të Koplikut në Malësi të Madhe dhe po ashtu edhe në një pjesë të bypassit të Shkodrës që lidhet pikërisht në këtë rreth rrotullim. Është konsideruar si një zonë nxehtë për shkak të pranisë së disa prej fiseve kryesore që kanë patur konflikte të shumta në 10 vitet e fundit në qytetin e Shkodrës, ndërsa tashmë në duar të policisë janë çmontuar 21 kamera të sigurisë me rezolucion të lartë, ndoshta më të mira nga ata që përdoren edhe nga institucionet e ndryshme, por edhe nga institucionet shtetërore për survejimin e ambienteve publike, teksa me sa duket janë gjetur pra praktikisht në kundërshti edhe me rregullat dhe ligjet në fuqi. Dyshimet e policisë janë se aparaturat të tilla janë përdorur nga grupet kriminale pra në këtë zonë për të survejuar jo vetëm grupet rivale që mund të lëvizin, por sidomos edhe të efektive të policisë të cilët mund të përbëjnë pra rrezik për grupet në fjalë. Për sa i përket këtyre kamerave, prej kohësh flitej dhe përflitej prania e tyre, por policia ka patur pothuajse të pamundur për të ndërhyrë, të paktën policia lokale, për shkak pra të sensitivitetit që kanë zona të tilla si ajo e Shkodrës. Por, me sa duket, policia tashmë ka patur guximin për të ndërhyrë dhe për të marrë një pjesë të tyre. Megjithatë, sipas zburimeve, bëhet me dije se ka edhe një numër të konsiderueshëm kamerash sigurie të cilat janë të montuara pra nga pjesëtarë të anëtarëve të grupeve kriminale në këtë zonë, por që akoma nuk janë hequr. Të paktën pretendohet se në ditët apo në javët në vijim mund të ketë aksione të tjera për çrënjosjen e plot të tyre dhe në një far forme për të patur nën kontroll edhe këto zona. Duhet teksuar fakti që policia ka bërë të mundur vetëm heqjen e kamerave të sigurisë në përshtylla në mënyrë manuale dhe nuk dihet saktësisht se kush i ka pra në përdorim pa përtej dyshimeve të policisë. Dhe ajo çfarë patjetër duhet teksuar është se policia nuk ka arritur që të sekuestroj materialet e DVR-ve në një farë forme, ato që ruajnë pra pikërisht materialet filmike të cilat regjistrohen në këto zona, por vetëm kamera të cilat arrim të regjistrojnë të gjitha pamjet e rrugës. Po, lëvizje të ndryshme që mund të ndodhin, po me këtë zbulim më të fundit e me këtë operacion të fundit do të ketë ka informacione se do të ketë kontrole në qytetet vende të tjera të cilat janë në qytetet nxehta për sa i përket të grupeve kriminale. Në fakt, Elda pritet që edhe në muajt në vijim, të paktën në fillim të shkurtit, të krijohen edhe disa departamente pra në policitë të shtetit në kuadër të ristrukturimit që po bëhen dhe do të ketë një vëmendje të veçantë edhe zonat të nxehta të ngjashme të cilat janë të shpërndarë në disa qytete të vendit dhe që konsiderohen në një farë forme si zona që policia, të paktën policia lokale duhet teksuar, sepse ndërhyrja në pjesën më të madhe të rasteve kur është bërë ka qenë me forcat speciale të policisë së shtetit, por policia lokale ka pothuajse të pamundur për të ndërhyrë në mënyrë të plotë. Mund të përmendim përveç Shkodrës pra që është bërë ndërhyrja ditën e djeshme për heqjen e këtyre kamerave të sigurisë, edhe zona të tjera siç është ajo e Fushkrujes në afërsi të Niklës, për të vijuar në Elbasan, disa zona të vogla ndoshta edhe në kryeqytet, por në Vlorë e Mëgjerë, të cilat e kanë pothuajse të pamundur për të ndërhyrë paktën policia lokale dhe është kërkuar në pjesën më të madhe të rasteve ndërhyrja nga drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit përmes forcave speciale. Ndërkohë, ajo çfarë duhet teksuar të paktën për rastin e Shkodrës në disa vite të fundit, paktën 3 apo 4 vite të fundit që ka patur disa ngjarje me natyrë kriminale të cilat janë regjistruar kryesisht në zonën e Dobraçit dhe në afërsi
të zonës, pra të bypassit që lidhet kryesisht me rrethrotullimin e 5 heronjve në këtë zonë. Mendohet që këto ngjarje janë filmuar nga këto kamera sigurie, të cilat kanë qenë të montuara nga këta antar të grupeve kriminale, kryesisht të fiseve Bajri, të fiseve Lici dhe po ashtu edhe disa personazhe të tjerë që kanë ndikim pra në këtë zonë, por policia në asnjë moment nuk ka patur një akses të plot për t'i sekuestruar apo për t'i vënë përpara drejtësisë dhe për të shkuar drejt zbardhjes së këtyre ngjarjeve. Ndoshta ndikuar edhe nga ky fenomen, policia ka arritur pra që të ndërhyjë dhe të sekuestrojë një pjesë të këtyre kamerave, edhe pse mbeten shumë kamerat e tjera të cilat janë të instaluara dhe akoma vjojnë të filmojnë dhe të qojnë pra të gjitha pamjet e tyre në duar të këtyre antarve të grupeve kriminale. Pra në një farforme një survejim jo vetëm i kundështarve, por sidomos i efektiveve të policisë të cilat levizin për gjatë zonës, pra në një farforme një kamuflimi mundshëm për të mos kryer levizjet të gabuara kur ka prani të forcave blu. E qartë. Pra qëllimi dihet, po gjithsesi kush ka dashur zbuloj kë, ende nuk është marrë vesh. Gjithsesi, unë të falenderoj Sokol, lidhur me këtë informacion të fundit që ne përcollëm në këto momente për sa i përket zbulimit të 21 kamerave të sigurisë.